Më 6 maj, Serbët do të paracite në qëndra dhe votimit në një proces të trefisht për të zjedhur presidentin, deputetet dhe autoritetet qeverisës e lokale. I gjithë proceset do të vëzhgojt nga 1500 vëzhgues të ngarguar nga organizatat Serbe dhe ndërkomtare për monitorimin e zjedheve. Grupe monitorues do të mbri në e arshme në Beograde dhe nga Danimarka, Norvegia apo Japonia. Ndërko, ajo që duket më ashpër është gara presidenciale që si pas sondajeve do të diskutojt mes radikalit Nikolic dhe presidentit të dorhequr Boris Tadic. Tadic kërkon votë e Serbëve për të vazhduar me politikat pro-europiane, dërsa Nikolic premton shkëputin e Serbis nga Europa. Po më gjash maj do të votohet edhe për liqë vënd si të arqëm. Sondajët thonë se partia ishë presidenti Tadic është favorite për të fituar, nërkoj që jo pak më bështetje për të për të marin edhe radikalet. Procesi zjedhor për zjedhjën e presidentit dhe parlamentit të arqëm do të mbajt edhe të eksterbet e Kosovës, Pikërisht për këtë këforë është vënd në gadishmëri për shmangin e gjdulloj incidenti.